Kryetari I Rezervës Federale, Jerome Powell, konfirmoi se do të ketë rritje më të vogla të normave të interesit në të ardhmen dhe pse ai sheh përparimin në luftën kundër inflacionit si të pamjaftueshëm. Duke mbështetur deklaratat e fundit të zyrtarëve të tjerë të Bankës Qendrore dhe komenteve në takimin e Fed në nëntor, Powell tha se e sheh Bankën Qendrore në pozitë për të zvogëluar madhësinë e rritjes së normave sa më shpejt, duke filluar që nga muaji dhjetor. Por ai paralajmëroi se politika monetare ka të ngjarë të qëndrojë kufizuese për ca kohë, derisa të shfaqen shenja reale për parimin mbi inflacionin. Ai theksoi se pavarësisht disa zhvillimeve premtuese, ka rrugë të gjatë për të bërë në rivendosjen e stabilitetit të çmimeve. Powell vuri në dukje se lëvizjet e politikave të tilla si rritja e normave të interesit dhe ulja e zotërimeve të obligacioneve të Fed në përgjithësi kërkojnë kohë për të përshkruar rrugën e tyre përmes sistemit. Wall Street mirëpriti deklaratat e Powell. Dow Jones Industrial Average u mbyll 737 pikë ose 2.18% duke ndërprerë një seri humbjesh prej tre sesionesh. Tregjet tashmë kishin vlerësuar me një shans rreth 65% që Fed të rishte rritjen e normës së interesit në gjysmën e 1% në dhjetor, pas katër lëvizjeve të njëpasnjëshme prej 0.75 pikësh. Ky ritëm I rritjes së normave është më agresiv që nga fillimi I viteve 1980. Pas fjalimit të Powell, probabiliteti për një lëvizje gjysmë pike u rrit në 77%. It was with this in mind that my colleague